Me motun shumë jetë varen nga ti, dhuro gjatë, të rinj nga 15 shoqata jo qeveritare marshuan sot në ditën ndërkombëtare të traumës në rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës në përpjekje për të ndërgjegjësuar një numër sa më të madh qytetarësh që t'i bashkohen llurimit vullnetar të gjakut. Numri në rritje e aksidenteve rrugore, të sëmurëve talasemik dhe ndërhyrjeve kirurgjikale po rrit në mënyrë alarmante nevojën për gjak. Sipas të lënave të sistemit spitalor, rreth 600 persona talasemik kanë nevojë për gjak, ndërkohë që në aksidentet rrugore çdo vit mbesin të plagosur disa mijëra persona, 300 deri në 350 prej të cilëve humbasin jetën. Për përfaqësuesit e shoqatave jo qeveritare, qëllimi i marshimit të sotëm ishte ndërgjegjësimi i sa më shumë qytetarëve për të llogaruar vullnetarisht gjak duke shpëtuar kështu një jetë. Është një iniciativë që kemi marrë shoqëria civile në bashkëpunim me institucionet lokale për me sensibilizuar qytetarët e Shkodrës mbi dhurimin e gjakut, një element i domosdoshëm për jetën e njerëzit, sidomos për personat që kanë nevojë për gjak. Është shumë i nevojshëm dhurimi i gjakut, duhet ditë smundjet, aksidentet, persona që çdo ditë kanë nevojë për gjak dhe një dhurues i gjakut ndihmon të shpëton jetë, ndihmon një individ të jetojë përsëri. Pas marshimit në rrugën kryesore të qytetit, shumë të rrit dhuruan gjak në një qendër të improvisuar në sheshin qendror të qytetit, nën kujdesin e një ekipi specialistësh të qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut. Mjeku Erin Safi thotë se nevoja për gjak do të jetë në rritje, ndaj është i domosdoshëm solidariteti i qytetarëve për të shpëtuar një jetë. Sot është një dhurim mënyrë vullnetare i gjakut. Përveç Shkodrës bëjmë edhe aktivitete të tjera, jo vetëm këtu, por edhe në qytete të tjera. Kryesoreja është dhurimi i gjakut për persona që janë me talasemi. Ky është prioriteti, domethënë duke qenë se ekziston një numër për 600 personash që vujnë nga talasemia, sigurisht që kërkesat për gjak do jenë gjithmonë të tilla që paktën kërkesat plotësohen nga këto lloj dhurimesh. Në ditën ndërkombëtare të traumës, mjekët pa apelojnë për masa më të forta për shmangje në aksidenteve, të cilët që nga viti 1990 deri më sot kanë shkaktuar 23.500 të plagosur me një kosto mjaftë malle për sistemin shëndetësor dhe vetë familjes shqiptare. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.